të nderuar qytetarë të Republikës, të nderuar deputet, gjatë javës që lam pas, por jo vetëm, ishim dëshmitar të shumë skandaleve të institucioneve të drejtësisë. Gjithashtu edhe organin më të lartë të Republikës, siç është gjykata kushtetuese, e cila drejtohet nga Enver Hasani. Seria e shfaqjeve të fundit filloi me Këshillin Prokurorial, duke na shpërfaqur luftën e grupeve partijake dhe klaneve brenda këtij institucioni. Po t'i kishin denoncuar shkeljet e zvaritjet e çështjeve e hetimeve, të ishin distancuar nga ata prokuror që shkelin ligjin haptazi, do ta kishin edhe mbështetjen qytetare dhe sot s'do të kishin nevojë të kacafyteshin për funksionimin e këtij këshilli, duke na treguar për shantazhe. Nga organi i prokurorisë dhe këto këshille, gjithë çfarë mbajmë mend janë emra personazhesh të cilët janë në fqinësi me emra politikanësh e pushtetarësh. Ky është i Kadris, kjo është e Hajredinit, ky tjetri i Thaqit, ky është Dosti Isës, po si nuk folën një herë për gjendjen ku është katandisur sistemi i drejtësisë. Si nuk tha një herë të vërtetën për amnistimin e kriminalëve serb. Për gjoja ligj që gjoja sekuestron pasurinë e paligjshme, për gjykatën e prokurorinë e paligjshme në veri, për gjykatën speciale, për qindra dosje të krimit të organizuar dhe korrupsionit të cilat s'u hapën kurrë. Shfaqja tjetër e radhës ishte ajo e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, ku ca anëtarë të saj tash në fund të mandatit të tyre po flasin për shantazhe. Tash në këtë kohë kur jashtëligjshëm po qëndrojnë në Këshillin Gjyqësor të Kosovës, kur po kontestohen mandatet e tyre. Pra kam fjalën për kryesuesin e KGK-s Enver Peci dhe anëtaren e KGK zonjën Valdete Daka. Ishin po të njëjtët që dilnin fotografina për Bruksel me delegacionet e Thaqit dhe Edita Tahirit, e që u shkonin pas pushtetarëve të sotëm e të djeshëm në negociata e marrëveshje, ku i negocionin kompetencat dhe pavarësinë e institucioneve tona, ani pse me këtë bënin shkelje kushtetuese dhe ligjore. Tash u ran mend, si ran prej e manovrave që i vet i kanë toleruar, teksa përgjatë këtyre viteve ja u dorëzuan pushtetit dhe parapolitikës qelsat e drejtësisë në vend, vetëm që t'i ruajnë favoret e tyre. Në anën tjetër, Enver Hasani, ai që për kaq vjet drejtoi gjykatën kushtetuese të vendit tonë, institucioni që do duhet të ishte lavdi i madh i secilit jurist në Kosovë, i secilit qytetar, i çdo intelektuali e veprimtari që u përpoq për këtë republikë, është sot personi që shënon nivelin më të ulët moral, profesional dhe njerëzor. Nuk ka rast të rëndësishëm që është paraqitur në gjykatën kushtetuese që nuk është shkruar zyrave të kabinetit të dikur kryeministrit Thaçi. Nuk ka rast me peshë për Kosovën që ky person, ky gjyqtar, Enver Hasani, nuk ka mbajtur anë kundër drejtësisë dhe kundër Kosovës. Po të hulumtonte dikush nga jashtë këtë rast tonin, me siguri do të konkludonte që kryetari i gjykatës tonë është kundër Republikës, se s'ka si të shpjegohet ndryshe gjithë ky rysh destruktiv. Çfarë mbeti nga kushtetuta jonë pa u deformuar nga gjykata kushtetuese dhe Enver Hasani? Të nderuar qytetare e qytetar, të nderuar burra e gra, sot Republika mbahet peng nga ky institucion i cili do duhet të ishte rojtari i saj. Falsifikimi i një vendimi të gjykatës nga Enver Hasani është vetëm shkelja e fundit publike që e dim, por është gati e sigurt se plot të tilla fshihen brenda zyrave të asaj gjykate. Ç'është ky njeri që të drejtat tona kushtetuese i përdor si plaçk dhe trofe të tij? Shtrohet pyetja se si ka mundësi që në këto institucione kaq të rëndësishme të vendit të na instalojnë individ të tillë. Përgjigjja është e thjeshtë, një grup i korruptuar ende pa e marrë pushtetin, nga 2008 instaloi mercenarët e tij deri në këtë institucion, shfrytzuan deri në fund garancitë kushtetuese që askush s'mund t'i kërkojë llogaritë as gjykatës kushtetuese dhe po e mirëmbajnë njëri tjetrin prej më së paku 7 vite. E lirisht mund themi të lecuan nga partnerët e tyre të mëhershëm e të tashëm prej 16 vitesh. Vetëm me një kërkim të thjeshtë në emrin e kryetarit të kushtetuesës Enver Hasani, të dalin para syve 10 artikuj prej kur ishte rektor e deri më tash me raste nga më skandalozet. Pra, prej aferave denigruese dhe korruptive me të nder gjatë kohës sa ishte rektor, te shkelja mbi Kushtetutën dhe Republikën duke refuzuar të merret me shqyrtimin e marrëveshjes së dëmshme
Ja vazhdo të lutem fjalën e veç se mundësisht mrena kohës ju lutem. Legjitimimi i kapjes së kuvendit dhe vendit nga PDK-ja duke ja dhënë supremacin grupit parlamentar të PDK-s e në kundërshtim me rendin demokratik dhe kushtetues, për të përfunduar me skandalin e fundit e që është falsifikimi i korumit. Pra, nëse ka një zyrtar shtetëror të Kosovës, i cili ka shkatruar edhe ato pak pjesë pozitive të kushtetutës, ai kuptohet, është Hashim Thaçi, mirë po me njëherë pas ti është Enver Hasani. Tashmë e kemi të qartë se ecja jonë përpara si shoqëri kushtëzohet nga ndalja e tyre. Tash është koha që t'japim fund matrapazllëqeve, t'i heqim nga ato funksione në të cilat kanë ardhur jo në emër të dijes, as në emër të konkurrencës e profesionalizmit, po në emër të pazareve, flirtimit me krimin dhe nënshtrimin ndaj tij dhe në emër të dëgjueshmërisë së pakufishme. Këta na duan të heshtur, ndaj shpesh dhe na shtypin me mjetet e privilegjet që na vet ua kemi japur. Ne nuk i kemi asnjë borxh Enver Hasanit, këshillave prokuroriale, këshillave gjyqësor, ata na kanë borxh neve gjithçka. Gjykatat janë të popullit, burojnë prej tij e janë për të. Çdo gjyqtar është aty përkohësisht. Nuk ekziston gjyqësia pa shtetin, drejtësia pa republikën, e ligji pa shoqërinë. Pra, koha e tyre po mbaron dhe sa më parë duhet të lëshojnë rrugë. Faleminderit.